Është një nga çështjet e shekullit, për arsye sepse kemi parë rastet e korrupsionit që këtu në Shqipëri janë të zakonshme, po të tentonim që ky regjim të kapte me anë të korrupsionit dhe institucionet më të rëndësishme të një shteti aliat, si që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, kjo ishte e paimagjinueshme në këtë rast. Kjo çështje e zbuloi një rast të tillë. Dhe unë duhet të them që edhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës, ky është një rast i rëndë. Ky është një rast koruptiv. Ky memorandum tashmë që i paraqitet nga marrveshja që do të jepet dënimi në datën 16 shkurt, tregon, pranon disa gjëra. Romiri i shpjegoi ekselent atë të gjithë ecurin çfarë ka ndodhur, por ky dokument pranon së pari që këtu është një rast i pastër korrupsioni. Deri tani nuk ka asnjë justifikim, bile del figura e kryeministit shqiptar që nuk, jo vetëm nuk ka qenë transparent, por ka gënjur përpara opinionit publik kur ka thënë që marrëdhëniet e mia ishin me një zyrtar të lartë të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në fakt, këtu tregohet që këto marrëdhënie kanë qenë marrëdhënie interesi, marrëdhënie për të përfituar, marrëdhënie që kanë qenë marrëdhënie korruptive nga ana e grupit, se tani del jo vetëm një përfaqësuesi i qeverisë që është kryeministri, por del edhe një ministër tjetër, pjesëtar i kësaj, duket sikur janë kanë një veprimtari të strukturuar, të organizuar për të shtrirë influencat e tyre në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është shumë e rëndë. Së pari, për arsye se është provuar nga ky gjykim dhe pranimi i fajit nga McGonigalit, që është tyrë për të krijuar një çështje nda një qytetari amerikan i cili është lobisi një partije në Shqipëri. Duke referuar Nik Muzinin. Së dyti, është tyrë McGonigali për të hetuar një komplot nga një biznesmen politikan i rekomanduar nga grupi aktual edhe njerëzit e kryeministrit për të bërë takime për arsye të një komploti që bëhet kundër jetës tij. Dhe për të avancuar me të interesa ekonomike dhe financiare, sepse është thënë kjo gjë. Tani dalim në konkluzionin duke bërë edhe të gjithë interpretimin e kësaj gjëje. Ju vetë thatë që gjykata amerikane thotë janë shpenzuar një numër i madh kohe dhe parash për të investiguar, sepse ky njeri i korruptuar nga një entitet tjetër i jashtëm për veprimtarinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ka detyruar FBI-n që të hetojë gjithë dosjet e tjera, ku McGonigal është një person i cili në lidhje me rajonin ton ka qenë një person reference për veprimtarinë e shumë personave. Sepse ka takuar në Shqipëri, ka takuar në Kosovë, ka takuar Bosnjë-Hercegovinë, aty interesa dhe politike dhe financiare. Prandaj, megjithëse kjo çështje, duket se duke pranuar fajin nuk do të hapen, po përpara institucioneve të drejtësisë amerikane, po dhe më gjërë, të institucioneve kryesore politikë bërëse, do të vazhdoj pasaj me deklaratën e fundit Kongresit, që ta diskutojmë që kjo është një vimësi, që po shikohet ky regjimi Shqipërisë me atë karakterin edhe shprehit e ti atashmë, të cilët po fitojnë, po shikohen nga të gjithë në mënyrë të abur. Pra kjo pretendë e zbulon, po themi, është një pasqyrë e asaj, jo vetëm perceptimit tashmë, po edhe bindje që mund krijohet për llojin e pushtetit në Shqipëri, dhe në nivelin e tij korruptues. Po unë dua të them një gjë, që kjo vë në dyshim të gjitha ato mekanizmi që ka përdorur ky grup i strukturuar, i cili ka avancuar jo interesat e Shqipërisë, si thuhet, me dëgimin e parave. Ja, ta shohim vetëm një moment, duke folur juve, mandi lutem më ndihmoni pak me ju a kam sjell një imazh, janë disa imazhe në fakt. Unë edhe po e citoj, në të cilën thuhet e zez mbi të bardh, qartësisht Landi është një flet në cilën është shënuar me të zezë, atëherë unë po e përkthej nga direkt nga anglishtja. Duke me njëherë pas marrjes së parave nga personi A, McGonigal u përfshi në akte të cilat lidheshin me personin A dhe duket se kanë avancuar interesat shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe vijon më tej, ja ku është, e zez mbi të bardh. Dhe i referohet më pas pranverës së 2018-s, se si është përdorur vetë personi A më pas si një kontakt për të mbritur tek kryeministri shqiptar, tek ministri energjetikës apo zëvendës ministri apo kushdo person tjetër BCDCZ, e kështu me radhë. Dhe këtu është e shkruar e zez mbi të bardh, pra avancimi interesave shqiptare, cilat janë këto interesa shqiptare në Shtetet e Bashkuara.
shkruajtë Amerikës? Sigurisht të grupit që ka kapur pushtetin në Shqipëri dhe i përdor këto interesa duke qenë i pa kontrolluar dhe i pa dënuar nga organet të ashtuquajtura të drejtësisë shqiptare, se kjo është, duhet pranojmë edhe një gjë, Sonila, që ky është, në qoftë se është ngritur SPAK-u për të luftuar korrupsionin, ky është rasti par excellence në botë, jo këtu, që tregon një rast të hapur, të pranuar nga institucionet amerikane që ata mendojnë që jo vetëm janë frymëzuesit e tyre, por janë edhe në bashkëpunim me ta. Prandaj, unë jam plotësisht dakord me kolegun këtu që thotë mos presim nga Amerika që kjo çështje të gjykohet më shumë. Në konkluzion, amerikanët kanë thënë që ky është një rast i korrupsionit dhe korrupsioni bëhet i duanshëm. Nuk mund të ketë korrupsion që ta bëj vetëm Magoni Gali. Në këtë rast ai është ka marr para, por kush i ka dhënë dhe çfarë interesa është? Arsye korrupsion pikërisht, interesat për të korrupsionin se. Së dyti, vënë besueshmëri. Magoni Gali mund ta kishte edhe në natyrë të merrte para. Ka një shprehje në pretendë të memorandumit Sonila për t'i lënë edhe avokatit atë shpjegimin e tij që e ka shumë ka një shprehje aty thotë që ky korrupsion përveç se material përpara institucioneve amerikane për një njerëz i cili ka bërë betimin në kushtetutë e gjitha është një korrupsion në për mungesën e transparencës dhe besueshmërinë që kanë këto institucione dhe kjo është e papranueshme për zyrtarin dhe shtetin amerikan gjë që e pajtson atë. Me këtë tani justifikuar dhe maksimumin e dënimit. Po, kurse në rastin tjetër, në rastin e Shqipërisë është një korrupsion i hapur, bile me tendencë për të korruptuar institucionet e shtetit amerikan, gjë që është e faktuar tashmi në një dëshmi gjyqit të një gjykate amerikane, që unë nuk mendoj dhe s'duhet bëj unë konkluzionet, se kjo është pasaj në qofë se bëllë sytë për para kësa gjëje, atëre është shumë e qartë ajo që kemi thënë neve që këtu nuk ka drejtësi, po këtu ka drejtësi të komanduar, drejtësi që i shërben. Dhe së fundi, që është shumë e rëndësishme për ne, duhet të them që duke parë gjithë këto akte korruptimi, kjo është maja e Asbergut. Ajo që thotë gjykata amerikane në bazë të memorandumit që paraqet, që janë shumë raste tjera, dhe këto raste janë se McGonigal është njeriu që ka patur dy raste korruptimi në lidhje me Deripaska, ishë oligarku në Rusi i cili dhe me Shqiprinë. Do më thënë, këto dosje që janë parë, është parë edhe është një investigim shumë të madhë, ose ata e din tani, se qarë është bërë me rrasë të tjera, sepse interesat që tregon Edi Rama dhe regjimi ti në Shqipëri është pikërisht aji intensiteti dhe dënimi që i bën aji liderit opozitës. Ja, se të ka të ndalëm, të ka të ndalëm. Do me thënë, këtu hapet shumë gjëra që për të jetuar. Pra, hapet shumë gjëra, korupcion.